njerëzit që punojnë me futbollin duhet i vënë gishtin kokës dhe të mendojnë për çfarë duan futbollin. Thjesht për të bërë një lodër kështu për një vjeçare apo për të bërë diçka serioze për lojtarë të rinj. Kjo është ideja e mbar. Ma emocionon edhe publikun, kaq rast sa vjen. Se kur jesë zvitër, ke këtë mani që ma ngacmon publikun gjithmonë. Ashtu, ha? Po. Bakaj, ti ke qënë dhe vetë pjese e Partizanit. Si është e Partizanit tani? Dhe kampionatin gjithashtu në përgjithësi? Kam parë që ka pasur disa vështirësi këtë vit në kampionat, nuk kanë qënë aty ku duhen, ndoshta nuk mund t'jap pas një gjë 100%, sepse nuk është e i kam parë shumë këtë vit. Mi që të besoj të fjallë të Redi Upit, lojtarët pa nuk kanë atë vetë besimin që kam pasë më përpara, dhe për mendimin tim, një lojtarë futbolin që ose nuk ka besim, nuk mund të arri asë një gjëmë fushën e bletë, sepse besimi në jërë bënë atë që ti t'jabësh 100% ndeshe për ndeshe. Kush ka pëlqyer më shumë nga skuadra që ke ndjekur, që ke parë? Kam parë që Tirana këtë vit është mirë, Tirana është mirë, Kuksi normalisht është aty, u ka qenë gjithmonë për vit Kuksi po thuj se është aty në treshen e parë. Mbët qepi për Dinamo normalisht që u rikthye në kampionatin në Superligën Shqiptare, sepse me të vërtet i ka munguar futbolli shqiptar. Normalisht e Dinamo duhet pa kohë, sepse futbolli nuk është me buton që vit i parë dhe ne mund të fitojmë kampionatin, pavarësisht se ti mund të investosh para, por do kohën e vetë. Jam shumë i gëzuar për Dinamon. Partizani është në një krizë, siç e thoni ju, megjithatë Partizani është Partizan, do kthehet shumë shpejt aty ku ka qenë. Pyetje me spec për Bakan. Pyetje me spec nga Tirana. Vjen si radiogram i Kongresit 19 direkt në Bielorusi. E rëndësishme. Me kë skuadër do luante Baka në rast se sezoni tjetër kthehet në Shqipëri? Unë kam pas, do kishte qef. Tani jo, unë kam pas fatin që të jem me ekipet më të mira futbollit shqiptar, me Dinamon, Tiranën, Vllaznin, Kuksin, kam pas me vërtet, kam qenë me fat për këtë aspekt. Nuk e di, sepse nuk e kam vendosur akoma, unë kam kontratë akoma tash me këtu në Bielorusi, do duat të vazhdoj sa më gjatë ti, edhe mosha ime nuk është më si më përpara, tash sepse 34 vjeç nuk është se je 20 vjeç akoma. Megjithatë, t'jalëm kohës, nuk e di as unë çfarë do bëj në të ardhmen. E thashë më përpara, kam pas fatin ty me këtë ekipe, edhe nëse nesër pas nesër do mbyll futbollin, do kem çfarë të them fëmijëve të mi që kam qenë pjesë këtyre ekipeve legjend futbollit shqiptar. Ke Dinamo. E qiti 20 minut që shanti pas 3-4 vjetës, jo, vitin tjetër lutë 90 minut, apo mas 3-4 vjetës 20 minut këtë Dinamo do bëjë shumë punë. Gjoj këtë këshilë, Bakaj. Edhe sinematër ka i këshilë. Jo, të shumë, pas 4 vjetës e shumë. Zim. Bakaj, kisha shpresë që sot zdezeje moshën, se një lojtar që ka rritë futbolë si puna jote, nuk duhet përqëndrojët shumë ke mosha, bires, ata që janë të aftë, që janë talent, nuk e tërgojnë moshën fush. Me gjitha të do të bëjnë e pytje t'ilë. Ti se janë 34 vitet, janë pak. Dhe ke filluar rënjen si duket. Po Jemine që është më i madh se ty që ka ngritjen. Ja ky është goli i Bakës. Nga simbol arbitrimin si bol mode. Jemine, përshëndetje Gzim, përshëndetje. Jemine gjithmonë ka qenë një nga arbitrat më me stil futbolli shqiptar. E kemi nevoj për njërë që si punë e Jeminit që të reklamojnë modën, të jenë quna që vishen bugur, dhe kjo është një gjë shumë e bugur për gjithë vajzat që ndjekin procesin sportiv. Tani,